Mirëmbrëma të ndërruar teleshikues. Meridian 19 sot i dedikohet zonës së ish-Kënetës së Durrësit. Aty ku thuajse prej çelëk shekulli banon 1/2 e popullsisë prej 220.000 banorësh të Durrësit. Rruga drejt integrimit e kësaj zone ka qenë shumë e mundimshme. Pikërisht për të folur për sfidën e gjatë për integrim të kësaj zone, kemi të ftuar mbrëmjen e sotme, zotin Nikol Prenga, drejtues i shoqatës Jetë e Re në zonën e Shkënetës. Mirëmbrëma zoti Prenga dhe mirë se erdhët në studion e Meridian. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjetëm. Zoti Shkëlqim Ceci, arsimtar, njëkohësisht drejtori i shkollës Dom Nikol Kaçorri në zonën e Shkënetës. Mirëmbrëma zoti Ceci. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Adrianet. Mirëmbrëma, faleminderit. Zonjusha Leonora Xhakola, studente e psikologjisë, e lindur dhe e rritur në Ishkënet. Mirëmbrëma, zonjusha Xhakola dhe mirë se erdhët në studion tonë. Mirë se u gjetëm dhe mirëmbrëma. Atëherë, do doja ta filloj me ju, zoti Prenga, një çerek shekulli, një segment kohor shumë i gjatë për sa i përket integrimit në Durrësin urban. Çfarë është arritur deri më tani ose më saktë çfarë nuk është arritur? Faleminderit për ftesën. U falënderoj televizion. Cilë kënë parekur në vazhdimësi i realitetin e gjithë qytetit e me gjerë, por sidomos të zonës ishën e da dorës. Pare se ta fillet, do them një gjenë, sepse periuda ndryshim sistemit dhe e tranzicionit kishte dy rrugë, dy gjera. Kishte rrugën e reformimit dhe të konstruktimit për përmërësor gjerat, por ma shumë mori rrugën e shatrimit. Gjenë cila ka rëndurë rëndë, njerëzit, popullin, ku një pjesë e këtyre e zonat verilindore e jugore u të tërun për një jetë më të mirë të gjenë një ambjent të përshtatshëm se që ishte Durrësi për të vendosë për të paluar ato vështirësi. A ashtu dhe edhe erë në Durrës, gjithsesi në këtë qytet të mërkulluqen gjithë një përkraje shumë qëllqyrë të popullin me kulturë tradicionale, dhe mund të them se ishte pa mundur të tërin ato zona, pasi gjithë shka ushue me ndërmarrje ekonomike, me institucione shëndetësore, me arësim, gjera tjera u venite në atë shkallë. Kështu që ta qytetarë u dytëron të braktisë në ato zona, të vinit ne. Pra këtu e një popull me kulturë gjerë, me përhidet thellë kulturore, me nga gjithë përkatësit, ashtu dhe, du shpjegoj sepse zona këtu kanë ardhë një komunitet si pas të dimet 28% i përkasë në sistemit industris, 39% sistemit bujësis dhe 13% i përket sektorit të arsim kulturës, shnetsis dhe të shtëris, të rendit e tjera tjera, kuadra kompetent të përgaditur me një horizont dhe me një kulturë të gjerë. Me gjithë të zotë i Prenga duke gjikuar nga një çerek shekulli mos integrimi Kënetës, a jeni penduar thell-thell që keni braktisur ajrin e pastër të mirëditës për të thithur ajrin plotur të Durrësit? Unë do të them, pare sa të futëm këtë pjesë, do të them se natyra është shumë bujare, por njerëzit do të jenë të menqur të bëjnë mirë natyrën, sepse natyra u jep të gjithë ato gjëra që dishon njeriu. Po ta punoj njeri ju. Para se të fotem aty, do të them tëmë se në Durrës, kur kanë ardhur fillimisht në periudha 91-94, numërohin 167 shtëpi, banimi. Cilët ishin të parë që erdhe mirëditorët? Të parë kanë qenë mirëditorët, ka patur Tropojant, ka patur në Alesha, pse jo ka patur në Gramshi, ka patur në Kurqa, pra vërshon nga gjitha antë, mas sa mundësi që kishin. Dhe këta qytetarë, a kupton ti, gjetën një mjën grohtë në qytetit, se që takë për para, i kulturur i Durrësit, por edhe organet e pushtetit nuk u hapen, nuk i ngasmon, nuk i kufizon arën e tyre, pra që një arë dhe shumë e lirë, me dëshirë. Por ajo që ishte me të vërtet të arrinte, të qytetarët mërkulluqëm për integrim me qytetin e Durrësit, nuk arrit ashtu se që u mendua. Nuk arrit se që u mendua. Sepse geografia të ardhurëve
gjeografia të ardhurit. Ndjenja besimit dhe fshirësit nuk i tundën ta, por mungesat në të cilat për të rregulluar infrastrukturën rrugore e tjera tjera, infrastrukturën e kanalizimeve e gjëra tjera, infrastrukturën arsimore që shumë e ngadalshme, gjëra të cilat ka vënë pozita të vështira. Po fal disa shkollave, fillimisht, siç ishte shkolla që Malmici, shkolla Katërmendori e shkolla të tjera, kupton ti, të cilët u hapën portat këtyre duke u shtrënguar edhe u kreun mundësi edhe nxënësve që të bëshin më të shpullshin në shkollë, bëshin pjesë e diturisë. Kërë sajrit pastër, një ditës dhe ajrit në të... Unë mund të them se Durrësi ka patur ajrit pastër, dikur në një periollë. Ishte një Durrës i gjelbërurë. Ishte një Durrës i pilëzorë me ullishta. Ishte një Durrës ku nuk i pa mushonja. Nuk u zhduk malaria, u zhduk shumë gjëra, pra por sot e kanë mbyt bakteriet, e kanë mbyt helmet, është zhvesh, është prerë, është shatruar, gjithçka. Shumë tralla, na vje shumë keq, ta shojmë këtë Durrës, Durrësin nuk e meriton te. Nuk e meriton Durrësin, meriton atë gjelbrim, sepse një qytetari shumë e kulturuar, kanë ardhur njerëz shumë kulturuar, këtu kapacitete të cilët drejtojnë edhe të shkencë, e kupton ti? Nuk kanë ardhur njerëz të rëndom, edhe ne na vjen shumë keq se Durrësi trajtohet në një gjendje kaq të tillë, nuk i kushtohet kujdes gjelbrimit, pastrimit kanaleve, të cilat don janë një park energjetik që luftohen kundër tij i dytë këto kanalizime. Vetëm në Agneta 65% frekuentojnë mi fjalë spitali Durrës, 65% i ka në zonë Agnes. Se sa zerën kalujnë dhe në shpis, janë kanari dyre të zeza, të ndotura, rrugë pashtrura, e tjera tjera. 87% u shjelë ka manë baltë dhe në kanari dyre të zeza, 100%. Kanari dyre të zeza, 100%. U bën e rrugë e i cila shpetojët komunitet, dhe qlirë edhe Durrës nga mbetjet në erat e këqija, por do në ashtë e rrugë, rrugë tjera nuk është para që. Zotit Ceci, të njëtën pyetje që i drejtova Zotit Prenga, dhe doja të drejtoja edhe njëve. Qelek shekulli, integrim apo mos integrim në jetën e Durrësit të përsa e përket ishkënetës i gjykojën i cidoni, cilë është opinioni juaj? Së pari unë duke ju thënë një mbrëma të gjithë telespektatorëvet, desha të përshëndes stafin drejtues të televizionit Adrianet, i cili ka mundësuar të transmitoj shqetësimet, problematikën e jetës ku ne punojmë çdo ditë për integrimin e kësaj zone në qytetin e Durrësit. Së dyti, dua të përshëndes me veçanti të gjithë aktorët që janë pjesëmarrës të kësaj të brezit më të ri për integrimin në qytetin e Durrësit, duke filluar nga i kolektivin më mrekullueshëm pedagogik me të cilën punoj dhe drejtoj, ata nxënës të mrekullueshëm që vetin e nxënësvet, bordin e shkollës, komitetin e prindërve, shoqatat jo qeveritare jetare, World Vision, sot për të ardhmen, pushtetin mendor, bashkinë, drejtorinë arsimore, edhe të më falë në një që unë nuk kam mundur të kujtoj në të momente. Që ti përgjigjem pak përgjigje pyetjes tuaj, duhet bëj pak historik. Shkolla është hapur në vitin 2003. Me një planifikim... 10 vjet me vones nga dyndjet informale. 2003. Me një planifikim prej 480 nxënësish. Dhe fluksi i madh lëvizje demokratike të atyre viteve bën që shkolla të mos hapet me 480 nxënës, por të hapet me 720 nxënës që ditën e parë të shkollës të jetës së saj. Dhe sot kjo shkollë numëron 1032 nxënës në arsimin vjeçar dhe 185 nxënës në arsimin mes. Ku punojnë një staf pedagogjik prej 52 mësuesish, 90% me arsim të lartë, me moshë mesatare 42 vjetë, me 37 klasa mësimore,
Unë kam patur shansin që t'jem drejtor i parë i asaj shkolle. Edhe në mbështetje të fjalës së zotit Nikol, që tha për atë përshëndetjen do t'i përshëndes edhe unë të gjitha ato institucione arsimore që kanë hapur dyert fëmijëve të tyre nxënësve të ardhur nga zona të ndryshme të vendit. Sepse në zonën që mbulon shkolla ku punoj është e gjithë Shqipëria. Aty nuk ka vetëm veri ju. Nuk ka qytetë Shqipërisë të mos ketë nxënës. Në këtë rast, duke patur shansin që kam qenë drejtori i parë në atë shkollë, vëmendjen e kemi përqendruar që në fillim në ndërtimin e një demokracie të brendshme funksionale që të shërbejë komitetit të nxënësve dhe gjithë komitetit. Çdo thotë kjo, do të thotë vënien e eficiencës dhe tërheqja e mendimit deri në vendimarrje që nga këshilli mësuesit, bordi i shkollës, komiteti i prindërve, qeveria e nxënësve, bashkërendimi i punës me të gjitha shoqatat, me pushtetin vendor, qendror, pa dallim politik se kush është në fuqi, por që shërbejnë të komiteti në integrim e fëmijëve të kësaj zone. Së dyti, dua që të bëj me dije se këto lëvizje bën që shkolla shumë shpejt nga 410 u hap me 720 të kaloj me 2 dhe 3 turne dhe para 2 vitesh mësimore shkolla jonë duke funksionuar me 3 turne që bërë mundësimin edhe të hapjes të vitit parë dhe të dytë të gjimnazit, normal që rriti problematikën duke reduktuar edhe orën mësimore nga 25 minuta në 30 minuta, gjë që ullë cilësin e punës mësimore edukative. Sot që po ju flasë, është kënaqësi që ne punojmë në dy godinat të mrekullueshme, prej të cilat normal që dikush ka nevoj për dorën e pushtetit vendor apo qendror, që shkolla punon për herë të parë në zonë e Kmedës me një turpë. Edhe sot, ju thash, që ne, jo vetëm që punojmë me një turpë, por kemi bërë të gjitha ato përpjekjet e mundshme që ju thashon të gjitha aktorëve të demokracinë e brendshme. Që në shkollën tonë, pa e loxhe, mund të theme plot bindje dhe krenari që disponohet në arsimin në ndjeshar një laborator kimie që plëcon të gjithë konkretizimin e të gjithë tema në mësimore në shkallën 100% që mund të jau demonstrojete me foto. Në të njëtën kohë, mos harrojmë që nuk kemi më tepër se 3 muaj kohë që me futur në godinë re, edhe prandaj e përshëndet asafin tim pedagogik me atë përkushtim, aq të madh sa që rrallë se mund të gjesh shkollë tjetër që lufton me aq pasion për integrimin në vendin ku ato jetojnë. Mund të përcjell puna e mrekullueshme që po bëhet për bibliotekën e shkollës dhe sot shkolla disponon mbi 2000 libra dhe ju garantoj që është skeduar, inventarizuar dhe me rastin e 1 qershorit do kem rastin që do të bëj të gjithë prurimin e këtyre dokumenteve që unë paraqes para këtij televizioni të nderuar. Në funksion të përbashkët, laboratori informatikës të arsimit nënvjeçar dhe të mesëm për vetë faktin sepse në një periudhë prej 3 muajsh nuk mund të ndërtohet të kapet qëllim me dorë. Atëre, ndërtuar orarin në mënyrë të tillë që ai të jetë funksional në arsimin nënvjeçar dhe në arsimin mesëm. Po ju tregoj laboratorin, kabinetin e biologjisë të arsimit nënvjeçar. Dhe ju garantoj gjithçka që them edhe them me përgjegjësi, të gjitha laboratorët e kabinetit janë të pajisura me projektor laser ose elektronik. Kontributi i cilëve do të them pak më poshtë.
do t'ju them që gjynaf mos e përshëndesh atë kolektiv të mrekullueshëm pedagogjik. Që një shkollë jo më tepër se 3 muaj të jetë të rraditet ndër shkollat më model. Për të gjithë bazën mësimore didaktike. Për të gjithë bazën materiale mësimore. Që nga perdet e të gjitha rendit që kërkon një mjedis shkollor. Zotë Cezi, kjo ishte pjesa e bukur e panoramës. Le të flasim për realitetin e Shkonerës, fakt që në 2003-shin është ndërtuar shkolla e parë, po segmenti kohor 91-2003. Si janë shkolluar këtë nxënës? Unë realisht në këtë periudhë kohe nuk kam qenë këtu, po të paktën e njoh shumë mirë historinë. Janë shkolluar ashtu sikurse e thatë edhe zoti Nikoll nëpërmjet shkollave të tjera, me turne, në balt, të trajtuar dhe në pikpamje psikologjike ndryshe si njerëz të ardhur, në mentalitetet ndryshme, që shikoheshin pak edhe me përbuzje, të i bindim ato nxënës që u japim mësim për integrimin normal të tyre që e meritojnë, që e meritojnë, dhe pishtartë unë mendoj se i kanë, cilët janë pishtartë. Ata kuadro që punojnë atje, që punojnë ditën atë pa menduar lodhje për integrimin e fëmijëve të tyre. Leonora, të duhet të më tarisha pak me juve, ju jeni e lindur dhe rritur në Shkonetin e Durrësit, pra banore e Durrësit në gjithë kuptimin e fjalës. Si ka kaluar fëmijëria juaj në Shkonet deri tani që jeni në bankat universitare? Së mund më thonë për të segment kohor të jetës suaj? Atëherë, edhe njëherë me mbroma dhe ju falenderoj për këtë. Sepse ju, si staff, dhe më thonë Adrianet, keni prekur thell atë problematikat e banorve të Kënetës që janë të shumë ta. Dhe jeni një ndër televizionet më të paktët, mund them që i ka prekur me aq imtësi sa që keni prekur ju. Dhe shumë mirë e thatë dhe ju, a them dhe unë jam një ndër rinia ime, do më thonë, ose jemi në të që jam e lindur dhe e rritur në banor të Kënetës, një ndër banor të Kënetës. Bajmon që në lindjen time që hapi parë është Çerdhja, që unë nuk e kam frekuentuar. Për arsye se atëherë Kneta me Durrësin, qendrën që është sot, kishte goxha largësi, nuk ekzistonin urbanet, nuk ekzistonin rrugët, nuk ishte shumë banues, ishim shumë të pakt atëherë. Shkolla Çerdhe për rreth nuk ishin vetëm brënda qytetit të Durrësit. Pastaj që është kopshti parashkollor, asat të se kam frekuentuar. Klasën e parë që e kam bërë të shkolla Hasan Koçi, që ishte 20 minuta largë dhe në këmbë, dimër e verë në këmbë, normalisht të shëqyruar nga prindërit. Mund të prek edhe pak prindërit që kemi pas 20 vite, jetes, babi im është me shkollë të lartë, inxhinier, gjeolog, i cili tashi u bon 5 vjetë që vazhdojnë të punojnë në Batër të Martaneshit, sepse aty në Knet munges pune. Mendoj se i vetmi fryt ose i vetmi ardhme për ato banor të Knetës ka qenë emigrimi. Nuk është vënë dorë as në rrugë, as në gjelbërimin e saj, as në ne si të rinjtë që mund të frekuentojmë këto kafeteret, vendet eksuara, argëtimin, kalceto, lojra të ndryshme për fëmijë nuk ekziston. Këto gjëra për t'i frekuentuar unë ose për t'i parë, për t'i jetuar si bashkëmoshatarët e mi, mund t'i bëj vetëm brenda në qytet të Durrësit, sepse në Kënet nuk ekziston. Mendoj se kjo gjë është si ti dallimi ose diferencimi ka bashkëmoshatarët e mi që jetojnë brenda në Durrës dhe unë që jetoj në Kënet. Duke qenë se Durrësi është qendra, ndërsa Këneta është pjesë e Durrësit, periferia e Durrësit, kemi shumë dallime. Besoj që është më i dallueshëm tani që jetoj në Kënet sesa kur isha. Dallimet janë më të thella tani. Po,
Se kur isha, kur ishin prindërit e mi, që është origjina Burrelli, tani janë shumë të dallueshme, normale. Një ndër dallimet kryesore janë shkollimi, evolucioni është shumë më i madh këtu në Durrës sesa në Kënet. Dhe një ndër to që ka qenë që është gjendur më pranë, ta që dua ta përmend dhe dua ta falenderoj tani këtu përpara këtij televizioni është shoqata Jeta e Re. Ishte një ndër të parët që hapi kopshte private, që i sponsorizoi me hapjen e tyre duke gjetur edukator posaçërisht për atë. Dhe në këtë anë punsoi dhe disa të shkolluar dhe një ndër to përsërisht e prindi im, mami, e cila konkuroi për ta fituar këtë kurs. Dhe u bëhet një ndër edukatorët duke sponsorizuar shoqata për hapjen e kopshteve private, që u hapën një herazi mbi 10 kopshte private. Mund të prek të më të ndryshme që janë ato kanalizime të paprekura fare era e ndotur. Ndërkohë, Leonora, le ta trajtojmë pak më ndryshe në formën një bashkëbisedimi. Nga bashkia e majtë të qytetit, por edhe nga eksponent të Partisë Socialiste në Durrës, Ishkëneta është etiketuar si Durrësi i ri. Ju si e gjikoni këtë epitet? Ne banorët e Kënetës nuk kemi nevojë për një emër ndryshe. Ne kemi nevojë për një dorë të shtetit. Duam një rish, duam një zhvillim ekonomik aty si banorët të shtetit, sepse asnjë ardhur nuk po na vjen nga vetë shteti. Çdo e ardhur, siç e thash më përpara, është vetëm emigracioni. Absolutisht asaj që tjetë. Janë hapur dyqane emigracioni që i ka personale, ose biznes personal. Nuk është se është vëndor shteti. Hapja e lokaleve, hapja e kopshteve, pra mungon e gjallëria, mungon gjallëria, do më thë mungon dora e shtetit. Nikol, keni të dhëna sa banor ka aktualisht ishkën e dhe Durrësit? Tani, ne tak ishte vetëm i tokë që prisë dhe njërë që shpresonin. Por, unë do të falenderoj atë komunitet, të ardhurish, të cilët janë të reguar në nivel të dohur, falë dhe skolinajit shenësarë, kanë bërë ndërtime dhe do t'jetë një tarëtë me qytete më i mërgulloshem, që do t'gjësoje dorë si akupënti, por aty pjesa që ndërur e knesis tash është 60.000 banorë. 60.000 banorë. Jënë të ardhur në 26 rrethet Republikës. Ekziston mendësia se ka vetëm nga veriu pak a shumë, një perceptim të kuar i Durrës. Ne kemi një studim këtu, si shoqëtet e re ka bërë 3 studime shëndësore, një me CMC-n, një me institutin e Kneta në kontekstin e zonit e formale me institutin e shtetë publik, dhe një tjetër e kemi bërë me dhëna demografike, e cila është edhe promovohu me media me tjera. Dhe, ka fillon nga 1.6 deri në 6.1 të ardhur. Tërpoja 6.1, Diba 6.7, Mirdita 6.7, Puka 5.4, Shodra 2.7, Lezhat 2.3, Korça 5.9, Pogradeci 2.3, Elbasoni 5.7, Kuksi 5.4, Burrelli 4.1, Hasi 1.9, Bulqinza 4.3, Libravi 3.9, Përmeti 2.8, Tepelena 1.9, Kavaja 1.6, Peqini 1.7, Skrapari 6.7, Lushnja 1.6, Gramshi 5.9, Krunja 1.6, Laq Kurbini 1.6, Berati 6.7, Firi 1.6. Pra, Binere ka edhe rrethet në Tirana, në Gjirokastra, në Vlora, edhe Levizje tranzite në Dorësi. Pra, ky migrim i këtyre njerëzët, një 26 rrethet. Njën pa përshirë të rrethet brënda për brënda, a ku dhënë ti. Por do të them tonë që në këta 60.000 banorë vlenë për të thanë se ne kemë marrë dhe studimet, që në dhe nivelli tyri shkencorë, raportet gjenore, a ku dhënë ti. Të dalim pak e nivelli shkencorë, pasi ekziston një opinion në qytetë, pa,
në masën e gjerë të cilin unë si gazetar e gjykoj krejtësisht gabuar, sikur në Kënet ka shumë njerëz të pashkolluar. Çfarë na thoni? Na thonte profesor Ceci që ka shumë agronom, inxhinier, gjeolog. Profesor Ceci është zemër të vërtetë, sepse është një kuadër të mrekullueshëm që ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm. Bashkë me trup mrekullueshme pedagogjike që ka ajo shkollë, një ndër shkollat e mira dhe ka një trup pedagogjike shumë të mirë. Nuk di të bëj diferencime, se ne jemi të kënaqur me këta njerëz. E dini shumë mirë ky, sepse aty ka dhe vjetër në zonë. Jo vetëm inxhinierit ndryshme, që na gjeolog e minjerash e ndërtimi e tjerët, po, edhe vjetër. Në mundësoni po, në studin e Adrenet, po, në emisionet e ardhshme? Po, po, pa tjetër. Aty ka dhe njerëz të drejtimit institucional. Aty ka element mjek, lavdishem, element profesorësh, aty ka pra do të them inxhinierë ato, un po them në se me ata un ata mund bëjnë një republikë në veti për nivelin e madh, ata mund të jenë fërmori i, pra, po të jipet mundësia intelektualët të jipet. Shkënetës konkurojnë të insisht intelektualët e Durrësit. Është një gjë e bukur këto që është gjë shumë e madhe për fatin e madh, sepse shumë intelektual të zonat verilindore jugore janë njohë me miq, me shok, në punë e përbashkët, në Prijollë, me Durrësakt, edhe shkojnë si vllajnë me vllajnë e tjetrit, pra një raport edhe miqësor shumë me Durrësin. Zotë Nikolë, ju na përshkruat pjesën qendrore të Shkënetës me 60,000 banorë, po pjesët periferike të saj? Pjesa periferike e saj fillon që na Port Romana, e Ullishtat, vazhdon deri në Shozet, e pse jo dhe në kodrat e plajit, lartë, apo në ti. Pra është një përbërje shumë e madhe. Pra kjo geografi e këtyre të ardhur nuk ka ndikur, po ka ndikur në harmonizimin, në bashkimin, në shoqërizimin, nuk ka asë një loj gjenje, pra më të thëmi se që tha dhe Qeci me përpara, që është një, e gjithë Shqipëria këto, e gjithë Shqipëria është ndurë, edhe jemi të gëzuar me kapacitet që kemi. Zoti Ceci, kapaciteti intelektual që banon në Shkënetën e Durrësit është vërtet për të vlerësuar. Leonora tha që ka gjeolog, Zoti Prenga tha që gjejmë edhe aviator, por pushteti vendor dhe i qendror, a mendoni se ka snobuar trurin, kapacitetin intelektual të Shkënetës, e kalon jashtë vëmendjes? Unë thash një gjë. Integrimin, gjithë ato fakte që përmenda dëshmojnë për pasionin që ka gjithë në komitet për integrimin e shtetit me Durrësit. Normal që unë nuk mund të mohoj këtu pas rolin e pushtetit vendor apo qendror, të kujtoje forse politike le të jenë. Unë duhet të them të gjë që fakti që 80% e nxënësve që kanë mbaruar arsimin nënvjeçar, kanë vazhduar arsimin e mesë, kanë konkuruar denjësisht në aktivitetet të ndryshme që ka organizuar qofshin institucionet arsimore të Durrësit, qoftë bashkia, kanë konkuruar denjësisht dhe janë vlerësuar. Qoftë faktin tjetër që shumë nxënës që kanë mbaruar nga kjo shkollë kanë mbaruar studimet e larta me rezultatet shkëlqyra, unë them se është një dëshmim më sa i gjallë që fletë për pasionin e këti komuniteti për integrim. Po sa i gjenë ato vete në tregu në punës? Normal që veten ende nuk e kanë gjetur. Ende du të pranojmë që nuk e kanë gjetur. Janë të përjashtuar nga tregu në punës? Për një asyja, po për një tjetër, besoj se ju jeni gazetarë dhe e bërë një analizën shumë në mesa. A mendoni se ekziston paraqykime në shoqërinë e Durrësit? Është e vërtetë që ekziston. Por unë do të isha vetëm kaq, do të kërkoja pushtetit vendor dhe qendror. Me ato kapacitete që kemi ardhur të na jepen ato vlerësime që na takojnë. Çdo tot që nga punësimi e ditë në radhë. Të më thënë, më falni, të mos ketë dallime veri orë. Si i ardhur?
apo je vendin, vend banuës ose qytetari Durrësit. Sepse, përderisa unë vi jetoj në Kënet dhe jam qytetare sot e Durrësit, e quaj vetën qytetare të Durrësit, sepse unë kam disa tipare të mrekullueshme për të qenë plus i Durrësit, si që është. Vullneti në tek banorët ose tek moshatarët e mi nuk mungon për të studiuar ose për të qenë dikushi, për të arritur një tek, për të bërë dikush. Vetëm se, aty mungon dora e shtetit për ta të rrequr ose për t'i dhënë mundësin aty në zonë si që ai të studiojë lirshëm, si që është kjo ekonomia është e tejskajshme. Varfëria është e tejskajshme aty në Kënet. Kam një rast konkret që është shoqja ime, ishim të dyja nxënëse të shkollës së re, ka qenë quajtur më përpara 8-vjeçare. Unë vazhdova shkollën e gjimnazit, ndërsa ajo ndërpreu për arsye ekonomike. Shkoj të punonte në rrupa qepësit e Shkozetit, duke qenë se kam mbaruar me rezultate 8-9 vjeta të shkolla këtu. E shikoj të më thënë se edhe pse ekzistojnë shumë intelektual, shumë në zonës të aftë, ka shumë... A ju se qëfar u ofron tregu i punës është tuaj se zero? Shumë zero, dhe jemi shumë të pak noqru nga kjo. Zoti, Ceci, më falë për të theluar pak argumentin që trajtovëm më parë me Zotin Prenga. Ekziston një mentalitet i gabuar se në Kënet dominojnë feriorët. Ndërkohë që raporti që tha Nikola, është prej ndryshe ju vetë, jeni nga Gramsci. Mos vallë pasi ishin feriorët ato të parët që erdhën këtu, pse ekziston këtu? Pasi ka, si pas raportit, ka edhe shumë nga jugu. Absolutisht nuk janë dakord me këtë, për arsye sepse në qoftë se do ishin vetëm feriorët, nuk do isha unë drejtori i parë i asaj shkolle që vri nga Gramsci. Besoj se përgjigja është saktë. Dhe e dyta, unë po doni ju jap lista emrore të gjithë mësuesve që kam nga gjithë rrethet e Shqipërisë. Si është raporti veri jug në Kënet parashikues? Janë të balancuar. Të barabartë. Të barabartë. 50% veri dhe 50% brenda në Kënet po, ndërsa po të vish këtu në Durrës. Jo, jo. Flas për në zonën ku është hapur shkolla. Po, aty po. Edhe desha të shtoj diçka ai dashur gazetar për të folur për atë pasion që ka ajo zonë për integrim. Si mendoni ju, nëse nuk do ishte një pasion kaq i madh i tërë këtyre aktorëve që unë përmenda, brenda 3 muajve që shkolla funksionon normalisht, mund të ishte bërë një laborator kimie që të garantojë që zorë se kanë shkolla të shumë të vjetra. A të trajtuam pa jo, jash përsa ju lutem, ju lutem, jo, ju lutem, duhet të dalte një vend tjetër. Do të dalte kaj pension, të kaj pasion që kanë të gjithë e komunitet atje, që nga nxënësit, prindrit, mësuesit, për të integruar dhe që japin një mesazh se si punohet që brenda 3 muajsh që mund të arrijë këtë. Ndërsa unë dua të prek si thot Leonora, snobot nga tregu. Dua të prek diçka. Ne do të japim mesazh që me punën tonë njerëzit na kuptojnë se ne këtu nuk keni bënim me një komunitet do si do. Por me një aset. Jo vetëm shifrash, jo vetëm shifrash, por një komunitet që e meriton për integrim. Unë po shikoja një foto që kishte zoti drejtori. Këtu që shkolla brënda rrethimit nuk është se ka ndo një oborë me natyrë të mirë qënë si që duhet për një zonës. Por po shikoj dhe rrugën e Kënetës, që shikoj që ndryshimi është me rrugët e Durrësit, banorëve të Durrësit. Në Kënet nuk ekziston asfalti. Në Kënet kanë hedhur ca zhavor, janë munduar disa herë që tani janë krijuar gropa, mbeturina, vende pa vend, nuk ka kosh për mbeturina, absolutisht nuk ekzistojnë. Rrugëve nuk u vire dorë, në rrath parë. Rrath të dytë, të fuse, do vije e mësuesi se kemi mësues nga Durrësi, i kemi aty që japin mësim në Kënet, dhe shpesh herë dëgjohet ankesa nga mësuesi që thonë që gjithë kjo shkollë mirë, si ekziston këtu brënda në Kënet. Kur janë që këta rrugë të prishura, s'ka një ambient, s'ka një gjelëpërim, s'ka një... Pra një shkollë që qëndronë si një isull, mes një shkretire. Mes një shkretire të shumë e vërtet. Zoti Prenga, për të theluar argumentin që tha Leonora, a janë banorët e ish Kënetës, ata të cilët pushtetit vendor
dhe ai qendror i kalon pas dore, pasi nëse keni dhëna për asfaltin, për cilësinë e jetës, për qelbërimit, mund t'i bëni publike në këtë studio. Unë do thonja që ne kemi marrëdhënie të mira me pushtetin lokal dhe me pushtetin qendror, sepse vetëm një organizatë jo qeveritare në këtë knet ka komunikuar me pushtetin lokal, me pushtetin qendror, konsept të kësaj pune në bashkëpunim intelektual. Vetëm marrëdhënieve në rang institucionit, marrëdhënieve të komunitetit. Në bashkëpunim me këta ne kemi bënë të mundur, sepse edhe i shkollarës do ishte bënë aty. Po mos e lëm shkollën. Shkolla tham që është një ishull, është e përfunduar. Po. Mbarosh. Është 1% si po flasim për 99% po, të territorit të shkënetës. Atëherë po flasim. Unë mendoj me plobinë të më kështuri, dhe më gati të balafaqohëm, sepse dhenë projektet, projektimi dhe bugjetimi do të bënë me pesmarre e gjerët masavet, që India i ka në një kontribut jashtë në zakonshëm dhe shoqatere është diplomonë për mesin e zatarë të më thotë që kështë raporte që afro 80% ka një diskordancë shumë madhe, nuk është kërë koma në asfalt, ka një diskordancë shumë madhe, 100% ata ushqehen me ure të kanale vëzeza në gjithë dherë shpije, 100%. Po qëllëpërimi? 87%, 87% e tyre e shkelin në baltë, në baltë, nuk bashkëtuar me gropa e gjithë atëm ato që kanë bërë vetë, që kanë bërë vetë me fërësët e vetë a komunitetin. A, shude. Dhe tjetra, a kuptën ti, unë mendoj që duhet parë me mirë kjo punë. A s'ky durësiri? Jo, aji do me durësiri shpresojmë, dhe bon durësiri, shpresojmë se qeveria, shpresojmë se dhe pushteti lokal, shpresojmë se dhe aktorët tjerë, dhe zhjurë, me kam gulljen edhe të komunitetet knec, me këshillat e të intelektualve, duke parë edhe ata tri se sa shumë përvujnë ata në zanës, në këtë tragedi, e këmë ti, me ndoj që të këthejt investimi për kanalizimet pak e kryesisht. E nuk ka nevoj, donë, të njërosim vetullat, kur ne, donë, kemi kamët. Unë stoja dishka ju lutem? Unë në mendoj se durësiri, unë them që është një mesaj që i takon të Artmes dhe jo nivellit gjenis sotme. Ishtë një mesaj elektoral, ndosha për të vjerë vota? Nuk me interesonë se është elektoral, së tu me ditë në të punë, por unë flasë pra të që është në shërbim të komunitetit. Dhe këtë mesaj, unë për e them me sinceritetin më të matë për përsellë më mirë arsimimi. Është kënajsi e madhe që atë shka thamë që një zonë të për heterogene, mësusit po dalin gjithmonë nga metodat tradicionale duke punuar me projekte. Organizimi ekspozitave të ndryshme për trashëgimin kulturore në pjesëmarjen jo vetëm të nëzënzve të prindrëve ka qënë në gjithmonë një veprimtari për të përshëndetur. Një iniciativë e nëzënzve të klasës 6-a për një mjedis sa më të kulturuar të gjelbruar, ka qenë përsëri për të përshëndetur. Pjesëmarrja aktive e bashkërendimit të punës të shkollës me organizatat jo qeveritare për të krijuar një mjedis sa më të pasër, dhe së fundi aksioni i vetë shkollës në mbjellin e 125-ve, unë them se duhet përshëndetur. Sigurisht, është një kontribut për gjelbrim. Zotit Ceci, të shohësh pamjet satelitore, jo vetëm të Konetës Durrësit, por të shumë zonëve informale në Shqipëri, duken kaotike. Por kam përshtypjen se brenda tyre sundon një rregull. A është e vërtet se kur erdhen mirëditorët zunë një zonë, kur erdhen gramshqiotët zunë një zonë tjetër, dhe a kemi aty ishuj heterogen, të cilët harmonizohen në përsosmëri në një territor prej pak kilometra shkatorë ku praktikisht gjendet e gjithë Shqipëria? Unë, e vërteta është kjo që thoni ju, që një farë parcelizimi, do me thënë, si pasoj e lëvizive të banorëve normal që ekziston. Por më intereson ajo e marë në tërësi, bashkësia e komunitetit, më them që nuk përbën asnjë problem, sepse janë në harmoni të plotë njëri me tjetërin. Vini të ndarë mes lagjeve, absolutisht, me respektin më të madhë, komunikojmë, ndërtojmë punën dhe parashikojmë se si do të ecim.
pa bërë dallime dhe nuk e njohim ndarjen krajinore as në punë, as edhe në jetën e përditshme. Leonora Ashluks, teksa dëgjon Rapsodin e Veriut, të dëgjosh edhe tingujt e polifonisë Labe në Shkënetën e Durrësit. Çfarë ndjesie ju jep kjo? Kjo më fut pak të ndjesie barazisë, më në fund. Sepse unë vetë personalisht ku kam ardhur, kam studiuar këtu në shkollën Leonikut në Durrës, e gjimnazin aty e kam përfunduar. Më të thonë unë se jam nga Këneta, Këneta. Kjo ishte gjesti i shoqërisë time. Por nuk kaloi pak javë me arritjet e mia si ishin rezultatet e notave, u bashkangjita ose arrita në nivelin e atyre. Do më thonë, çdo gjë e kam arritur me punën time, jo se jam banori Kënetës, edhe mund të them me krenari që jam banori Kënetës. Nuk e them dot për arsye se më parajykon vetë brëndësia e Durrësit dhe në një farë mënyrë ka dhe të drejtë. Aty ka shumë dallime, siç në vrasin dallime në infrastrukturë, pas ekonomike, në kapacitet intelektual nuk ka. Absolutisht jo. Dhe mendoj se në ne banorët e Kënetës kemi, siç tha dhe zoti Nikola, kemi doktor të aft, inxhinier të aft, që një ndër to që më prek erëzakonisht është i mat, është inxhinier gjeolog që ka mbaruar në kohën e komunizmit. Do kemi si ta kemi në studion. Po, dhe a i sot aktualisht, prej 20 vitesh që po bëjmë që kemi ardhur këtu banues të Durrësit, nuk gjeti asnjë ditë punë të vetme këtu në Durrës. Vazhdon të punojë në vetëm në Batër të Martëneshit. Dhe mendoj se është një dallim këtu verior me këtu të jugorit. Mund të shtote pak të lutem? Po. Unë do të thosha një gjë. Integrimin e gjithë banorëve të ardhur aty, do të them kontributit të punë atyre, do të them që u krijon mundësinë të gjithë atyre që kërkojnë të punësojnë, do të ndjenë veten në luks që të punojnë në atë komunitet. Leonora, ju jeni studentë e psikologjisë, ndërkohë që Këneta është një vatër e nxehtë për sa i përket problemeve social-ekonomike. Në përvojën tuaj si studente, por edhe si banore, që mund të na thoni për shoqërinë e ish Kënetës? A e vuan ajo stresin e mos integrimit? Dhe sa ndikon kjo në cilësinë e jetës? Në Kënetë aty ku jetoj unë, veçanërisht ekziston shumë stresi psikologjik. Një ndër arsyet kryesore është ekonomia. E të iskash me si ta them unë për dhe. Vështirësitë ekonomike. Shumë. Ato në Kënetë, mund të them një rast, është i turpshëm që ekziston akoma në Shqipëri. Janë banorët të Kënetës që blenë thesin e mjellit, vajin, sheqerin, ku dhe unë me listë. Dhe më thanë, nuk kanë lekët në dorë. Dhe ato blokojnë edhe atë dyqanin, ose tregun. Pasi nuk ka para kesh. Pasi nuk ka para të ecë. Edhe ka shumë familje aty që jetojnë vetëm plesh, nuk kanë pensioni. Nuk u jepet pensioni për të blerë të pak të një lacet e tyre. Një ndër dallimet e tjera është martesa e këtyre gocave të reja. Aty martohen që në moshën gocat sigurisht ose mund të them që edhe sot që në moshën 15 vjeç. Ka në moshën 16 vjeç kanë 3 fëmijë. Dhe imagjino një moshë 16 vjeçare të ketë 3 fëmijë. A është aft ajo? Ajo është vetë adoleshente. Është vetë rrit fëmia fëmijën. E themi një shprehje popullore. Shumë vërtet. Zotë Nikola, në të tërmen dollën fakte të rëndice të integrimit apo mos integrimit të banorve të zonës i Shkënetës. Unë desha të shtoj diçka, kategoritë e ndryshme sociale, në Kënetë dallojnë jo na diskordanca e nivelit kulturor. Jo, shumë. Por na diskordanca na pa mos interesimi i dohur, i vëmenjes ndaj këtij komuniteti. Për arsye se sot janë mbi 700 familje që vuajnë për sopën e bukës, që janë mu dyqanë me të, me mermelista, mbi 700 familje, ne që i kemi të vendora, janë 300 familje, nëna mjetima, gratë divorcora, edhe burra me fëmijë jetima,
që sot nuk kanë asit ardhur dhe jetojnë për baranga, jetojnë se ka qenë televizor juj për vitin e ri, i ka parë kur me ndihmën e trinëve të Dorsit dhe falë edhe Agrënduks, që në dhori të Savez, ja u këmi qurë dërnder me komision, me të rinë dhe që investohen, një dhurat për vitëri që edhe ata të shifin një gjenë, fmit e tyre, a ku përnë të pra një tragedi, është, pra ne kjo nuk mund tjetë qetë për njërësit, normal, kjo situatë për njërës normal nuk mund tjetë qetë, a ku përnë të për arsuj se gjithë ato nana mjetima, gjithë ato gratë nivërësora, gjithë ata personet afsis kufizore, pa mundur, gjithë ato nana me fmi shumë, që sot vuajnë pastre e tjera tjera, kjo një përësia madhe e tërshu që gjithë e shtetë me qënti. Do të dalë aty, ko tha vajza. Falë emigracionit, që i manë në shakoma gjallë frëmën, 23% në zonë zënë emigracioni. 2.3% në bizneset. Një shifër mikroskopike. Që po shkatërohen, 2.3%, që tu po shkatërohen në amërë, po, po. Ashtë në asidencë sociale, 0.3%. A komë në e pa përfilëshme? Kjo është habilëshme, tjetërë, a ku përndi. Pension peqërije, 4.6%. Pension invaliteti, 1.7%. Me punë përherëshme, janë të 14.7%, gjitha teritorë. Gjitha teritorë. Punë përkohshme, zbojnë 35%, po, e të pa punë, 15%. Në fare që rrinë, burime të jetë kufizuara financiare. Po mbërim në fund të bisedës sonë, do doja shkurtimisht brenda 60 sekondash një mesaj nga gjithë Sicili prej jush. Po zotë i cecë. Edhe një sikur se përshëndeta, të gjithë aktorët që kanë ndikuar në mbarvajtjen e gjithë punës mësimore edukative në atë institucion, duke përshëndetur edhe për kontributin që kanë dhënë, duke filluar nga komuna, bashkia duke akorduar një fond për pajisjet e shkollës së mesme, unë do t'i bëja një thirrje që duke hapur shkolla në vitin 2003, deri më sot nuk është bërë asnjë rikonstruksion dhe asnjë lëvizje e para. E dyta, nuk e di nëse është kompetencë e bashkisë e drejtorisë arsimore apo e ministrisë, ndarjen më vete të këtyre dy institucioneve të arsimit nëndjeqar dhe ati jetë njësëm. Dhe së fundi i garantoj, qoftë këta aktor që unë ju betirje, qoftë medjes dhe të shkruar dhe elektronike, që nga stafi pedagogik atje do jetë përkushtimi maksimal dhe ajo shkollë do jetë modeli dursë. Polonora, në 60 sekundë, mesaj juaj. Unë për vetë të ty me të du, për cilë janë një mesaj bashkëmoshatarve të mi. Aktualisht se ne jemi jeta e re, si që mërtohet shoqata. Të bashkë integrit, groj më bashkë, të ecim për parë, të mos shkura, izohemi që jemi verior, apo jugor, të jemi të varfër, apo të pasë. Mesazhi uaj ndalë para gjykimeve. Po, të jemi kundra para gjykimeve, të mos para gjykojmë njëri tjetërën, si të mos bashkëmoshatarët, sepse e demoralizojmë atë bashkëmoshatarët tonin për të ecim për para. Po, unë në cilësin e një organizatë qeveritare, si drejtues i saj, unë do t'i bëjë një thirrje pushtetit lokal dhe qendror që projektimet me buxhetim do të ftohet shtresat e gjera të popullsisë, shtresat e gjera të komunitetit, intelektual, edhe ne organizatë qeveritare, a kupton ti, me qëllim që trinifikohet në vendin e duhur, në kohën e duhur, aty ku duhet, bugjetimi dhe projekti. A, shude, tjetër, do të bëjnë athirje të gjithë moshtret, të jafërin fëmit, të japin shemull personal, duke mjellë qoftë edhe një pëmë, me qëllim që fëmija, duke rujt qoftë edhe një pull, me qëllim që fëmijës krasë mësimit, sepse prindri dhe mësosi jenë jetësort e fëmijës, jetësort që i hapin fillim e jetës. Pra naj, me qëllim që të kultivohet mësimi,
dhe prodhimi, se pa prodhim nuk ka jetë. Të falenderoj zotin Nikoll, të nderuar teleshikues, tema e ishkënetës së Durrësit është pafundësisht e gjerë. Ajo do të gjej trajtim sigurisht edhe në edicionet e tjera të Meridian 19. Ky ka qenë fundi i takimit të sotëm, duke falënderuar të pranishmit në këtë studio, zotin Prenga, zotin Qeqi dhe zonjushën Çakola. Ju rikujtoj takimin ton të dilin ardhshme. Deri atëherë, miru pasim.